Në mbledhjen e këshillit komunal për sigurinë e bashkësisë, sot u dhëçur nga kryetari i komunës së Prizrenit, Mytaras Kuka, e ku prezantuan edhe përfaqësuesit relevant të sigurisë për gjithë rajonin e komunës së Prizrenit. Fillimisht përfaqësuesi i policisë Vebiz Zekolli gjatë raportimit për 3 muajorin e kaluar tha se kemi rënje të krimit për 2%. Ai tha se kemi pasur nivel të kënaqshëm, po kështu edhe televizion si lirë të qytetarëve. Nuk ka pasur asnjë acarim ndër etnik, ndërkaq sa i përket aspektit të kundërvatjes në aksidente ka një rritje të fatkeqësive në komunikacion. Raportin statistikor që kemi nxjerr, trendet e krimit përgjithësi janë pozitive, po jo ndoshta nivelin çfarë dëshirojmë ne, çfarë dëshirojmë gjithë, por në përgjithësi trendet e krimit janë pozitive. Veprat penale janë me një rënje prej 2%, rënje të përgjithshme prej 2% vepra penale. Aspektet e kundërvajtjes në komunikacion dhe aksidenteve ka një ngritje të numrit të aksidenteve, një ngritje të vogël, mirë po e cila pa dyshim që nuk ndikon të siguria përgjithshme. Gjatë verës dhe gjatë ditë rëmujorës të fundit është pozitive që nuk kemi pas ndo një rast ose ndoj numër të matë rasteve cili do të kalën të ndukuri, rasteve të grabitje ose vjet grabitqare të ndryshme, cilat përga rrezikshmëria shoqërore dhe nga rënja e besimit në institucionet tjera do ndikon të. Domthonë përgjithsi ka qenë një gjendje e qetë. Kjo ka ndikuar nëpërmes masave kryesisht preventive që kemi bënë, si shtimi i patrullave pas dite dhe në orët e vona të natës, cilat kanë pas sukses sidomos në aspektin preventiv. Kryetari Askuka me këtë rast lidhur me lypsarët ka folur për aktivitetet e përbashkëta me largimin e këtyre lypsarëve nga qyteti i Prizrenit që kanë pasur me policinë, por që për fat të keq përsëri ata po rikthehen në Prizren. Aksionet përbashkëta për lypsarët. Domthonë një rast edhe që kanë qenë dikurat 120, të cilët janë gjallë nga 6 shatërman dhe 6 tjera, të cilët janë qenë. Domthonë, po mas një ave të këthejmë brava prapë, ose mas 2-3 ditë të këthejmë. Qështja këtu është problemet të cilët janë duhet më adresu me ligje. Momentarisht, institucionet qytetërore nuk mund me marrë një fëmi i cili është i kesh trajtum, se fëmija i cili me zorë lijet aty në shadërvan që me bo me kërkullë në mosh, është i kesh trajtum për familje. A i shkrin aty është shkak që ka qef me një të dykë, po për shkak se familje ose personat të cilët përkujdesen për të dojë. Kjo dhesoj që është në proces, vetëm ashtu më të ndushe, dhe në arsuazave ligjore, këtë problem veç për përsëritën. Përfaqësues të policisë lidhur me vjedhjet në këtë komunë kanë raportuar duke theksuar se ka pasur vjedhje nga disa grupe kriminale të cilat gjatë shtatorit kanë kryer vjedhje të ndryshme, por jo sipas raportimeve që janë bërë në media kanë theksuar ata. Është dukuri që është u bosë kryesisht në shtëpijat e mërgjentare, se aty janë ma letë të nushme, se vetë të tiju që s'ka njerës, ma shpejt mund më bani një veprim kriminal. Nuk isha me përcaktun si dukuri i shqetsu. Tine Prizrenit disa aksione cilat në rezultu me kapin e disa dyshimtëve me mesasi të konsiderush me drogës, se mësë flasëm me këto 2-3 gram katësh në është asësht, si po me ata që janë dilera dhe që dyshuat që janë shpërndarës drogës. Ka disa aksione cilat kanë rezultu me sukses dhe në kapë disa dilera drogës me pesha të konsiderush me dhëtë më dhe. Ka këj takim u tha se do të ketë bashkëpunim të shtuar në mes të organeve relevante dhe organeve të sigurisë për rajonin e Prizrenit për të pasur një gjendje sa më të qetë në gjithë rajonin e kësaj komune.